është si punë nxemjes para ndeshjes, që bëjnë futbollistët. Apo jo? Po, ose kur i futi teke, ose i dopje për ngrofje. Jo, mos e ngataro. Ajo nuk është nxemje, vlla, ajo është thurje e muskujve. Ajo vetëm nuk është, është ngrohje kraharorit për shkak. Po, kraharorit, po. Ka shumë aktorë që i fusin një teke përpara. Në anglisht, se ti di o Dorian anglisht, warm-upis, në çfarë konteksti përdoret? Të nxefesh. Të nxefesh në çfarë konteksti pra? Të përgatitesh është, unë për shembull kam fiksuar nga Formula 1. Formula 1 ka një nga 2 ditë para final, para garës, që bëhet ditë diele, ditë e premte quhet warm-up. Pra ato vënë provë motorat, e shohim mos ka ndonjë problem. Është xhiro përpara se filloj gara. Xhiro para garës. Xhiro para garës që ngrohin gomat. Që ngrohin gomat. Sjellin gomat në temperaturën e duhur. Sa bukur është kjo. Po warm, çdo më thënë warm. Warm e ngrohtë. E ngrohtë. Warm është e ngrohtë? Po. Po pse të kjo kondicionerit kur do ta çojë të ngrohtë, nuk është warm? Është hot. Është hot. Është nxehtë. Është hot, është nxehtë. Warm është e ngrohtë. Dakor. Se mësova të anglishtën asnjëherë sa i natë më vjen. Interesant është. Si thon frëngjisht warm? Interesant është. Si thon Sho. Shoshku e CHAUD. Në fakt shoh është e nxehtë. E nxehtë, po. E ngrohtë si është. Shoj, thonë ata, nuk kanë këshu, nuk kanë... Ile shoh, ashtë përdorin. Në të dyja rastet, Ledjo. Ka një për të dyja. Një për dyja, po. Kur është nxehtë, ndoshta është tre shoh. Po këtë këtë Doriana, këtë reagimin e Ramsit sot. Pas vendimit të kësaj. Pas vendimit të Parlamentit Europian, rezolutës, votimit. Shka thënë Ramsi, ja dhe Parlamentit Europian e ndahu shapin e stuhis digitale të dezinformimit nga sheqeri i zonës në mbrojtje, bo fut nga këto ky. Nartë, thot, Vjos Nartë, e cila nuk ka asnjë lidhje me zhvillimin që europarlamentarët e rëzuar me votën e shumicës zërmuese, futën qorazi si amendament e rezolutës Shqipërisë, për Shqipërinë. Tani është shmëndur dhe korruptuar kretë Europa. Ore, kjo s'është mirë, më dhe. Po kjo që komplet kundër Ramsit, me sot rezoluta. Se ka kuptu ndoshta. Ka qenë prove kundër, më dhe. Mund ta kenë dezinformu. Se ka kuptuar qa vendim. Jo, ai e kupton, pa ai ka një gjë tjetër oti, që e di unë. Ai luan me një gjë që është shumë psikologjike. Ai thot për shembull, kjo është shishe ujë apo jo? Kjo që kam në dorë. Ai thot mjafton që unë të them që kjo është pult kondicioneri, po ta them shumë herë, njerëzit do e besojnë. Më kupton çfarë po them? Po e kuptoj, po. Është rene në kuptimin është truk i papar psikologjik. Pra, edhe kur një gjë është ashiqare, që duket që është e parë. Një gënjesë diçka do mbetet, domethënë. Po nuk ka luaj me të kundërtën. Nuk besoj se kam. Nuk kam kuptim. Është e vërteta është lakurishe, e shohin gjithë tani, kështu që. Halo Dion. Përshëndetje toksor, përshëndetje toksore, ju sa po keni mbritur, jemi live, këtu në MCN TV, si çdo të martë të mërkurë dhe të premte. Sa po kaloj P1 ishte këtu poshtë, gishti tim, pjesa e parë e emisionit, jam në studio me Doriana Musajin, Doriana në mbrëma. Në mbrëma. Doriana Musaj, urbaniste e njohur, aktiviste prej më shumë se 10 vjetësh, dhe një nga protestuesit e zellshme dhe më serioze të protestës që ka filluar sot është dita e 18. Ky është episodi 1097, zënja zotrinj, jemi live, ora është 10:05 minuta, mund të shikoni këtë emision dhe në YouTube për qefin tuaj, tani, ose dhe mbrapa, se sa të mbaroj live-i në MCN. Me gjera fjara, bëni pyetje për Doriana Musajin, te kjo kutia magjike që ju derë të poshtë në ekran, në fakt është një QR kod që ju mund të skanoni, të bëni një login, dhe qoni thjesht pyetje pa komente.
Doriana Rimi mbrëma dhe njerë, sonte në fakt është një lajm mirë për ju, dhe unë kam shkruar me titull, po dhe për ne të gjithë. Për ne që jemi të pa blerë, të pa shitur, që mbrojmë interesin publik. Për sa të tjerë, është lajm i keq. Për ne është lajm i mirë. Plase le dio fabulën në ekran. Jo, Ledio, ke ngatruar titullin, ky është titulli para votimit. Ke marrë skaletën e gabuar. Futu dhe njerë, dhe zëlloja, dhe do gjesh titullin e sakt, që është fitoria e parë e Flamingove / Parlamenti Europian voton kundër Ramsit. Ishte shiqare fare, kemi dhe shifrat po doni. Pak sekonda që. E di, ndërkohë që Ramsi, ja, po tani s'prapë të zëllia lejdoj të kesh, ndërkohë që Ramsi sot Doriana, ka bërë deklarat që thot e shikoni, thot, ose është çmendur, thot, dhe korruptuar krejt e Europa, thot, që përmes parlamentit të saj e vlerëson lart Shqipërinë dhe nxit antarësimin tonë sa më parë në BE. O ka diçka që nuk shkon me ata që e nisën protestën e javës të fundit me mbrojtjen e Flamengove dhe po e bitisin si lufër pushtet në emër të Flamengove. Ky thot, ja dhe Parlamenti Evropian e ndau shapin e sujis digjitale të dezinformimit nga sheqeri i zonës në mbrojtur Vjos. Pra, gjithçka është e qartë, Parlamenti Evropian sot ka votuar kundër Ramsit, pro amendamentit, i cili është ndarë në 4 pjesë. Dhe këtë po e them për gjithë publikun që her pas here peson dhe gënjeshtra të tilla që ju thonë. Ja cili është raporti që ka emrin Shedder me numrin A10-0141-2026 për Shqipërinë në Parlamentin Evropian. Votat lidhen me paragrafin 46 zhvillime strategjike, zonat e mbrojtura, Vjos Narta, kontrolli mjedisor, transparencë dhe konsultimi publik, po shikojmë ndërkohë disa pamje nga Parlamenti Evropian sot në Strasburg në drek që ka kaluar këtë rezolut që ishte totalisht pro Flamengove, pro protestës dhe kundër nuk i punon, jo, mund të thuash, Ledo nuk i punon ekrani, si punon ekrani Dorianës për balsaj, që i dërgoj një çunjë të rregulloj. Ndërkohë, të 4 të kaluan, ja sepse Ramsi nuk thotë vërtetën, çfarë e thjeshtë, të 4 të kaluan. Kemi zë këtu, Ledio. Çoj pak zërin. The vote is closed. Adopted. Second part by roll call. The vote is open. The vote is closed. Adopted. Third part by roll call. The vote is open. The vote is closed. Adopted. Amendment 17 in 3 parts. First part by roll call. The vote is open. The vote is closed. Është e dëgjëm duke. Hiqe Ledio. Second part by roll call. The vote is open. Okej, më lere vetëm atë të votimit që se mundesh. Ose lere pas zë. Shiko çfarë thot. Amendamentet pas paragrafit 46 nga dhe left. Dhe left është një grup i majtë sigurisht në Parlamentin Evropian, që shton formulime më kritike dhe kërkesa më të forta lidhur me mbrojtjen e zonave të mbrojtura dhe respektimin e standardeve mjedisore. Gjën me vëmendje, si votoi? AM5, pra amendamenti 5. 358 pro amendamentit. Pra të mbrohen zonat e mbrojtura. 211 kundër, 86 abstenim. Gënjeshtra e parë e Ramsit bie. Do të thënë konfirmohet gënjeshtra e parë. Amendamenti 17-1. Pjesa e parë amendamentit të Green FA, një tjetër grup që janë këta jeshilët. Shqetësim serios për zhvillimet në ose afër Vjosa Nartës. 462 pro, 26 kundër, 143 abstenim. Konfirmohet gënjeshtra e dytë e Ramsit. Amendamenti 17-2 kërkon moratorium të menjëhershëm për leje të reja, ndërtime dhe ndërhyrje zhvillimore brenda zonave të mbrojtura, derisa ligji të parafrohet me standardet e Bashkimit Evropian. 301 pro, 273 kundër, 77 abstenim. Konfirmohet gënjeshtra numër 3 e zotit Ramsi, të merr. Amendamenti
Tjetër, 17/3. 17/3, mos në ngatroni me shifra, s'ka rëndësi. Çdo projekt në ose afër zonave të mbrojtura duhet të ketë vlerësim mjedisor, transparencë, konsultim publik dhe përfshirje shoqërisë civile. Votat 483 pro, 50 kundër, 132 abstenim. Tani, ma shqyqare se kaq, unë nuk kam që të them. Doriana, bile mund të them, po doni dhe grupe se si kanë votuar, i kemi të gjitha këtu në nxjera, zyrtarisht, edhe grupe si kanë votuar. Ja themi dhe grupet kot për qef, njerëzit të dinë? Po, pa tjetër. Në përgjithësi janë të majtët e Ramsit, të familjes majtë e Ramsit, që e kanë rëzuar Ramsin. EPP-ja, që është kjo partia e Kosit, e Marta Kosit, kjo ka votuar kryesisht kundër vetëm këtë, amendamentin e parë, amendamentin 5, këtë që ishte kështu e përgjithshme, e kupton? Dhe ka votuar kundër dhe amendamentin 17/2, që bëhet fjalë për këtë moratoriumin. Për bllokimin e punimeve. Për bllokimin e punimeve, sepse Kosi mendon që se do t'i bëj ai. Duke që Kosi ose Lito, Kosi ka një hall ose Lito, Marta. Ndërkohë, gjithë grupet e tjera, ECR, pastaj që janë konservatorët dhe reformistët e më falë, po të mamë, konservatorët dhe reformistët europianë, Doriana, të ndarë për AM5, për amendamentin 5, por kryesisht kundër kësaj 7/2-shit. Këta janë të djathtët që nuk duan të dëgjojnë fare për të vendet që duan të hyjnë në Europë, kupton? Po edhe këta më shumë kanë pas abstenime se sa kundër, më kupton? Po, më matësh abstenim fakt. Ndërkohë, PPE janë patriotët, Le Peni me shokë, ke parasysh? Kryesisht abstenuan ose votuan kundër. SN-ja është kjo Europe of Sovereign Nation, që është AFD-ja gjermane e këto. Kryesisht kundër të gjitha amendamenteve këta, dhe pak grup politikës nuk ka rëndësi, votat për zjera pa një linjë të qartë. Kush i kaloi votat? Këto votat që leti do nxjerrë titullin tani. I kaluan socialdemokratët, socialistët demokratë, pra SD, Renew Europe, liberalët, Macroni me fjalë. Gjithashtu Macroni ka votuar kundër Ramsit. Ai që thoshte, Edi, mon cher Edi, Edi, ça va Edi? Non, mais tu es où Edi? Bah, tu as manqué Edi. Ka votuar kundër Macroni. Bëj telefon, thua Emmanuel. Mais qu'est-ce qui se passe Emmanuel? Bëj telefon Rams. Greenët, FA-ja, të Gjelbrit, pro amendamenteve kundër Ramsit, dhe sigurisht e Majta dhe Left. Dakor, disa raste do mos për 1, 2, 3, pati dhe mbështetjet konzërushme nga EPP-ja. Por dhe EPP-ja, që është kjo Kosi, përveç këtyre 2 amendamenteve, ka votuar pro kauzës. Pra se tu është kjo ka qenë e gjitha sot dhe ka qenë një fitore e përparë. Unë fola me njerëz atje, shqiptarë që ishin që i ndjenin, bele dhe me Jonin. Fola me Joni Vorpsin, i cili s'mund të istofë sepse eshën për aviona dhe nuk mund të sot të mblidheshi me ne, dhe më tha, nuk e prisim tha këtë votim kaq të madh pro kauzës që më ndodhë Shqipëri, pro protestës. Kështu që urime, sa më shumë të jeni ju, aq më të fort jemi të gjithë. Doriana, para se t'ja fjalën, le të shohim tani disa reagime, Ledio e ka gati. Le ta fillojmë, do të them unë Ledio sipas radhës, sepse jam i fiksuar sot. Le ta fillojmë një herë me këtë lajmin që kemi në lajmin kryesor, që le të nxjerrë thjesht titullin dhe ca flamingo poshtë, nxjerrë Ledio. Njoftim për shtypin që doli Parlamenti Evropian të mbështet natyrën, ndërsa protesta e flamingove në Shqipëri arrin në Strasburg. Është një faqe që quhet, nxjerrë pak Ledio, BirdLife International. Nuk e di që është BirdLife, është e huaj? Po. BirdLife. Janë dhe fotot e flamingo, por Ledio me sa duket, duhet të updatetohet. Më diq Ledio të lutem, më? Në qoftë se nuk e ke, këtu na duhesh Ledio tani, në këtë moment e na duhet shpejtësia jote. Hartën e votimit e nxori pak më parë. Tani Ledio do ikësh, do t'i gjojmë pak një eurodeputete holandeze. Ja, kjo ishte e para, që ka votuar BirdLife. Kjo vërteton edhe njerë hedhjen hi syve që bën Ramsi në Tiranë, cili është në hall, duhet thënë. Ose jo, varet, do shohim. Ndërkohë Ledio plase këtë eurodeputete holandeze.
And their demand is clear. Of course, they want economic development, but not at all costs. As long as basic needs are not being met, like water, healthcare, a proper wage, they have the right to question whether public resources are going towards citizens or towards a privileged few. End of June, I will travel to Albania to listen and to find ideas that we can take home to help Albanians from here. Sigurisht që ne kemi dhe shtetasin grek dhe shqiptar Fred Beleri, për cilin kam parë edhe pankarta kundër tij në protest, janë disa tipa. Përveç Bide Hales që na quan të gjithë belerist, mua më thotë ke marrë pasaport nga Beleri, grek etj etj. Ndoka që e di shumë mirë që unë kam lënë në greke, por çon si ka aty tjetrit të lëvizjes bashkë thuaje, Redi Muçit, i thotë aty belerist zvorje e periodë të ai Bide Haleja është çmendur komplet. Në përgjigje të Bide Hales, unë s'do merrem me të, sepse është komplet i neveritshëm dhe i përshtirë. Dhe është një neverist, mjafton të shohur se ç'bën në rrjet kundër atij pisi, të ndyrë është një kamikaz dhe marr spunto sot që t'i them Ramsit për njohjen e vjetër që kam me të. Hiqi këta njerëz se këta vetëm dëmtojnë vëlla. Nëse do mendimin tim. Largoje atë shurr, se ai është shurr njeri, nuk është njeri. Hiqi atë idiot sa më shumë ti e nxjerr atë, aq më shumë ti ja fut vetes sa krau. Hiqi këta plera, hiqi këta vëmja nga jeta publike, nga skena publike. Hiqi sepse të morën qafë. Janë kamikaz që ti ke 13 vjet që i përdor. Ky është nga të fundit. Ke 13 vjet përdor kamikaz njerëz të neveritshëm, të kam thënë. Përdor njerëz cilësor si kamikaz. Paguaj shumë, po do të jenë cilësor dhe besueshëm. Mos merr vëmje të tilla, dakord? Dakord. Largoje atë hale bide. Largoje atë. Largoje se në shpifi ekranet. Dakord, gjithandej. Ai qen, ai pis, më fal që po përdor të shprehje, i cili nuk la njeri në gojë pa marrë. Sa shofi njerëz cilët nuk mendojnë si ai, i turret si hien. Aq tepër mos futen pastaj edhe në detaje të tjera, hiqi sa më shpejt sepse është gati duke i dar skandali atij. Dosja po përgatitet, shumë shpejt do dalin në hiqet tani sa s'ka zhvon. Më dëgjoj mua, ti di që s'kan gjuar asnjëherë. Dakord. Dhe mua s'ka kundërshtar. Më ke neutral. Dhe ti e di që neutralat bëjnë më shumë dëm. Hiqe Bide Halen. Ja Beleri të zonja e zotrinj, armiku i shumë idiotëve në Shqipëri, ja qëndrimi që kanë mbajtur pro protestës. Dhe të gjithë ju që e shani, se si pëlqen fytyra e tij dhe që ai s'flet mirë shqip, dëgjoni. E rregulloje. Ishte sabotim nga brenda. Ndërkohë kam Joni Vorsin në linjë. Lere Joni, po rregullo Beleri një herë tani me zërin që doli atje. Po, ndërkohë mbaroj me Jonin, sepse ka shumë kohë të shkurtër, kështu që... Përsa e rregullon zërin e Belerit? Se e di tani se më vones. Për 2 minuta. Okej, jepi Jonit. E lezetshëm Beleri, e sa bukur. Mi që s'flet mirë shqip, po do ta nxjerrim tek kështu tani. Gjyna Beleri, shkat. Ta gjendë edhe brenda. Edhe këta që i thon kriminal, çfarë si thonë, kupton? Këta kafshët Bide Halet. Joni! Mirëmbrëma. Si të kam? Si të kam? Mirë. Ti më the që nuk mundesh dot më the se je në avion, sa zbrite në Vjenë. Po. Folja me Ledian, ta kur të kesh mundësi, dhe zi foto, ja e mundësia. A Joni urime a njerë, përfitone se ti duhet jesh një nga njerëzit që ke lobuar shumë apo jo për këtë rezolucë që kaloi sot Parlamentin Evropian në Strasburg? Po, është tamam fitore. Më gjojmë në... Po, tani, të vetëm se du t'i heqi kufjet që t'gjojmë më mirë. Me kufje t'gjojmë më keq. Hiqi kufjet, Joni. Okej, nuk t'i kaloj zëri nga kufjet? Tani po. Ato kufjet nga ndonjëherë na prishin punë. Kam përshtypjen se... Joni është aktivist dhe punon në PPNE, një shoqat shumë e njohur këtu në Shqipëri, që është bijës dhe një shoqate të madhe në Europë. Jo, hiqi kufjet, Joni. Apo o le dio pa isla dëgjon pa kufjet. Përpiqem po. Ja, një sekond. Duhet të heqësh atë opsionin, duhet të heqësh opsionin aty te kufjet. Duhet të heqësh opsionin ta vësh te haut-parleur. Ja ziun ti thon anglisht haut-parleur. Atje ku ngrihet kjo zëri lart. Është thjesht pak ajo. Po. Le dion, ndërkohë që rregullon Joni atë vlla. E ke Belerin? Duhet mbrojtur Beleri nga këta kafshë. Armi shumë ka njeri, po nga kafshë si Hale Bidea duhet mbrojtur. Kur shikon Hale Biden, po ku je Beler, ku je? Ku je Beler, kupton?
Shkon hale biden, kërmën që ka lëshuar ky Ramsi që u bie njerëzve. Kërma tjetër e Ramsit, e kupton? Ata kisha këtu këtë hale biden tani, ashtë të bëja. Ta fosja kokën hale, avi qeni. E si ja përmënden me, di pse, s'do të meren fare, e kupton vetë ai dhe reagon, e reagon me emër mbi emër ndërko. Pra ai e di që quhet hale bide, e kupton? Unë nuk po i përmend emër. Të gjithë e din. Pa ai e di i pari, çudi e madhe. Unë s'em emër mbi emër, më dëgjove ta them? Me thënë thuash hale bide, gjithë Shqipëria dhe shqiptaria janë për botë e di kush është. Një kërë me ndyrë, që më ka sulmuar mua personalisht, familjarisht, vazhdon të më sulmoj, dhe shumë njerëz të tjerë, jo vetëm mua. Më kupton? Po. Ja, këto këllira janë, dhe këllirat që i vë ky, nxjerr ky si qend kamikaz, si qend e ndyrë të tërbuar, edhe i thot, ja lista ku do i biesh, Dorianët, këti, ka 13 vjet që bën këtë gjë. E kupton? Kupton çfarë sistemi të ndyrë ka krijuar. Ju thoni do rëzoni atë, po çfarë monstër është ai? Kur shikoni këtë hale bidet me shok, se janë shumë, nuk është vetëm ky. Ky është tani, që është më i dukshmi. Atje e kuptoni sistemin pervers që ka krijuar ky. Se si e mbron veten nga këta. Këta janë sa kërma që në fund fare do e lënë, do pushty në fytyrë këta hale bidet me shok. Po ati duhet për momentin. Vdes para hale bidet ky më i vdes. Ndaj unë po e shfaq Belerin sot, s'ka nevoj Beleri fare për t'i bërë në promo. Se është eurodeputet, kupton? Ndaj e shfaq. Vetëm që hale bides, t'i darë një institut si ato të dashtit, e ke përës t'i darë një këshu. I darë një institut këshu, hale bides. Aman moj, qëpa kryestat shëmtuar, do të pak qytetërim estetik na duhet në këtë vënd. I e biledio. Η έκθεση που συζητάμε σήμερα αναγνωρίζει τόσο τη θέληση της Αλβανίας να γίνει πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου να στηρίξει. Επί σχεδόν 13 χρόνια, με τη δικαιολογία ότι ο κύριος Ράμα προσφέρει σταθερότητα και έχει το λαό μαζί του, οι ευρωπαϊκοί θεσμοί το στηρίζουν άκρητα. Σήμερα οι Αλβανοί πολίτες διαμαρτύρονται για την έλλειψη δημοκρατίας, για την έλλειψη ευημερίας, την καταπάτηση της ιδιοκτησίας, την χειραγώγηση της δικαιοσύνης, τον εγκαλισμό της κυβέρνησης με το οργανωμένο έγκλημα και εν τέλει την εγκατάλειψη της χώρας από τους νέους. Φυσικά, αυτές οι παθογένειες επιβαρύνουν δυσανάλογα τις μειονότητες και δει την ελληνική που είναι η μεγαλύτερη στη χώρα. Η αποσιοποίηση της πραγματικότητας, η ιεροποίηση της κατάστασης και η ταύτιση σε πολλές περιπτώσεις της Επιτρόπου Κος με τον Αλβανό Πρωθυπουργό ερμηνεύεται από μεγάλο μέρος της αλβανικής κοινωνίας όχι ως στήριξη στον αλβανικό λαό να υλοποιήσει το ευρωπαϊκό του όνειρο, αλλά ως στήριξη στον Ράμα. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Ναι στην ένταξη, χωρίς εκτόσεις στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Për të çmendur hale bidet e këtij vendi. Goj! Më lidh me Joni Ledio. Jam duke bërë kështu sot, stand-up. Jam detyruar të kërkoj ndjes Doriana. Po nga që janë shumë lajme, edhe më duhet të ikë ashtu të gjitha. Joni, ja ku u rikthye, më dëgjon? Nuk dëgjon. Ledio, dështuam me Jonin. S'ka që çoj mesazh që mos na iki koha. Dështuam. E përqafojmë Jonin nga, nuk e di ku është tani, është në Vjenë duket? Po besoj do të jetë tranzit. E përqafojmë Jonin, shumë problem lidhja me... Po hasim shumë probleme kote fundi me lidhjet direkte, nuk u dim, përpara lidheshim. Tani nuk e di si është puna. Vetëm ky Ledio më do kuptoj këtë gjë. Se çan ndodh që nuk lidhemi dot. Ishte shumë mirë që parë. O është vetë njeriu që se kupton që duhet të heqi kufjet, pra të heqi nga ai që Bluetoothin, mos futet e kufjet edhe. Është komplikuar shumë. Janë komplikuar. Edhe ti një ditë, ë? Ngatrove. Nëse Ledio komunikon me Jonin, për respekt thuaj që Joni kërkojmë ndjes, po nuk dëgjohesh. Në rregull. Qose rregullohet më vonë e futin fund të emisionit. Qose është i lirë. Hajde. O, se both fola tani, u të bëra i mërzitshëm, po s'kisha ç'bëj, jam i detyruar. O, Doriana, kjo është një fitore e parë kundër regjimit apo jo? Këtij lloj regjimi mafioz, narkoshteti etj. Dakord? Këtij regjimi hale bideje. Të lutem, është e mjaftueshme për ju? Ti për shkakun merr shumë me çështje ambient, se ti je urbaniste. Po. Apo edhe ti je alinjuar, je rreshtuar me njerëz të tjerë në protest, me rrymë tjetër protest që thotë, jo, duam vetëm dorëheqje të këtij. Se dua dinjë pozicionin tënd. Po, edhe unë jam nga ato që dua dorëheqjen e kryeministrit në këtë pikë, ku kanë shku gjërat.
Por kjo e sotshmja ishte një hap shumë i madh dhe është i fitore shumë e madhe sepse është i betejë që ka nisur shumë herët se sa ky revolucion. 800 ca parlamentarë sot, që votuan për t'i gjë. Më thënë, mbrojtja e zonës Nart Vjosës, pra po të kthehemi vetëm Vjosa, është i betejë që është 15 vite tashmë që luftohet, dhe arriti mas 10 viteve beteja që udhëhoqën kryesisht nga Eko Albania, por dhe gjithë organizatat e tjera në Shqipëri dhe jo vetëm, u arrit të mbrojëshe vetëm, të futeshe, të bëshe si park kombëtar, vetëm trupi ujit, e kemi diskutuar në fundit kur ishme Jonin këtu. Pra vetëm uji i Vjosës, ndërkohë që zonat e mbrojtura dhe këto rezervat ndaja natyrore janë shumë herë, kam biodiversitet e rreth e përqark, pra janë zonë. Do flasim për atë, më thuaj vetëm për vendimin politik sot që është marrë. Ty do bindet apo jo, se kam një tjetër, kam tjetër fabull me ty që do flasim tani. Vendimi, çfarë kuptoj unë, që ditën e parë që është kërkuar shfuqizimi i ligjit 21 të 2024, të shkurtit 2024, që i hapi rrugë këtyre projekteve, dhe me shfuqizimin e këtij ligji, normalisht nuk lejohet më ndërtimi aty brenda. Moratorium? Moratoriumi ishte një gjë e thërritur sepse kanë filluar ndërtimet pa leje aty në zonë dhe kanë bërë dëme, të cilat janë dokumentuar dhe janë çuar dhe ato kanë foto. Pra moratorium, pra stop ndërtimeve në zonat e mbrojtura. Pra ato kanë kërkuar ndalo punimet më një herë, derisa ligji, ndryshimet ligjore që janë bërë të 2024 të rishikohen të gjitha, sepse ato i kanë hapur rrugë këtyre lloj ndërtimeve, të cilat bien ndesh me direktivat kapitulli 27 dhe gjitha të rrugë të integrimit evropian. Praktikisht, për mua, Parlamenti Evropian tha çdo gjë që kanë thënë organizatat mjedisore që ditën e parë. Po të marrim deklaratat e datës 20 maj, 26 maj dhe më vonë, ato kanë kërkuar këto gjëra, i kanë thënë këto gjëra dhe Parlamenti Evropian të shkoshim deri në Strasburg për të vërtetuar dhe legjitimuar me vot parlamentare evropiane tashmë që të gjithë kishin të drejtë. Kjo i jep benzinë ose shtytje gjithë revolucionit, pasi i karikon gjithë njerëzit që duke rezistuar, duke qëndruar dhe sigurisht duke me argumenta dhe fakte mund të fitohet. Prandaj kjo është fitoria e parë, por është vetëm fillimi. Ndërkohë protesta sot, pash ishin mbledhur shumë njerëz. Në fillim më dukën pak nga ora 7, pastaj më vonë kur e hapa prapë që u bia zaping, pash ishin mbledhur shumë. Po pati nisë postim të orarit të protestës, se është bërë qik vapë edhe njerëzit kërkuan vetë njerëzit që të shtyhet pak, se kërkon dhe atë orarin e pasdite, sa të shkosh nga puna në shtëpi, sa të rregullosh në një gjë që dalësh. Dhe përgjithsisht njerëzit pas orës 8 dalin aty që dhe pyetje fundi para se të ikim te fabula për cilën të kanë ftuar sot në fakt, se ky ishte lajm që nuk mund ta shmangnim dot. Pyetje fundi, ti mendon që kryeministri i Shqipërisë Ramsi IV a mendon që do pjerdi shumë për të rezolutat të Parlamentit Evropian? Apo do i bëj shift? Tani, Rama ka kërkuar, kryeministri po punon dhe thot që unë do ta fus Shqipërinë në BE. Tani, Shqipërinë në BE e fut vota e Parlamentit Evropian. Kështu që nëse kjo votë e Parlamentit Evropian sot injorohet, atëherë në atë derë do duhet trokasit dhe për ta futur Shqipërinë në BE. Pra do duhet që ta marrin konsiderat të votë, ajo nuk është detyrueshme, por Parlamenti Shqiptar dhe qeveria shqiptare sigurisht që nëse e kanë seriozisht integrimin, nëse kundërshtojnë dhe injorojnë votimin që u bë sot në Parlamentin Evropian, atëherë ne duhet kuptojmë që këto nuk e kanë seriozisht integrimin. Integrimi është thjesht justifikim pastaj për të bërë shumë çka përveç se të plotsojnë detyrat që ne kemi marrë përsipër si shtet. Atëherë përforcohet e gjithë kërkesa e gjithë protestuesve dhe qytetarëve që atëherë duhet t'japi dorëheqjen. Pra nëse ai nuk e pranon, dorëheqja është një hap më afër. Ledio, ikim bëjmë një xhiro, funizohemi pak te miqtë e mi të SPO Ilit, se pastaj na bën çek motorit, do thoshte Gupi, dhe rikthehemi pra me Dorianën sepse do flasim sonte për një do zgjerohemi, e ka thënë pak Doriana në emisionet e kaluara, po sot do zgjerohemi pak, do flasim konkretisht që në fakt nuk bëhet fjalë vetëm për Zvërnecin. Është bërë gati harta nga Zvërneci dhe deri lart apo jo, Doriana? Po. Do flas tani dhe për dy projekte të tjera, të cilat janë gati, të shohim a do realizohen apo jo. Jemi në udhkryq. Bëjmë një xhiro në SPO Il Ledio. Miq, mos harroni, çoni makinën në vend të sigurt, mos fusni çdo lloj zorre në makinën tuaj, se do hani dynjan, do çoni makinën në vende ku karburanti i jep fuqi dhe performancë motorit tuaj, e bën të marrë frym. Ndaj kujdes, kur dilni nga shtëpia, shkoni me kas toni do ikin te SPO-ja
të furnizojmë mjetin. Dakord? S'më ne keni gjithë andejen për Tiranë, por dhe kur dilni nga Tirana, mjafton që fiksoni logon e ESP-s, që është shumë e veçantë dhe nuk do ngatroni kur. Kujdes, jo zhëlloj zorën makinën tuaj, ja ku është ESP-o ili, i pa pari, pa dëgjuar. Bravo Said, dhe të falenderoj për bashkëmirimin e gjatë dhe partneritetin e gjatë që kemi bashkë. Said i ESP-s, i pa parë. Në qësë do bëjmë, jo, nuk do bëjmë Gjiro Ledio, do vazhdojmë, jo do bëjmë Gjiro. Kthejmë pas pak me Doriana Musajin.